Zbulonjë foto ndërto historinë, ishte titulli i aktivitetit organizuar pas ditën e Soentes në ambientet e Muzeut Këmbëtar të Fotografisë Marubi në qytetin e Shkodrës. Një workshop me fotografi të ngjarjeve historike të ndodhura në muajin nëntor në vendin tonë që vjen në kuadër të festave të pavarësisë. Përgjegjësia sektorit të komunikimit dhe promovimit në Muzeun Marubi Tea Çuni tha se me anë të këtij aktiviteti Muzeu Marubi synon të zbulojë nga njëra anë arkivin dhe nga ana tjetër të mësojë breza të rinj me leximin e imazhit. Duke qenë muzej i ri fotografiet, Marubi synon të zbuloj nga njëra anë arkivin, të rast edhe arkivin lidhur me këtë ngjarje historike, por nga ana tjetër të mësoj brezat më të rinj me leximin e imazhit. Pra, një qasje ndaj imazhit e cila përtej kontekstin në të cilën është realizuar fotografia, ka edhe detaje të tjera që janë detaje formale, detaje të dritës apo detaje të vogla që ne zakonisht nuk i shohim përmes fotografisë. Në këtë aktivitet morën pjesë nxënës të ciklit 9 vjeçar të shkollave të qytetit të Shkodrës, që u njohën edhe me figurat historike të vendit tonë dhe me ato çfarë kanë dhënë për të fituar pavarësinë.